Mirëdita. Për gati tre orë rresht në rrethinat e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, në rrugën hyrëse të tij apo në çdo hyrje e çdo dalje të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, janë sulmuar deputetët e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Dhe nuk janë sulmuar vetëm deputetët e Partisë Socialiste, por është sulmuar çdo deputet. Nuk janë sulmuar thjesht dhe vetëm deputetët burra, të të Partisë Socialiste apo Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Por janë sulmuar edhe deputetet gra. Tani, dhe këtu dua të komunikoj me policinë e shtetit. Në rast se këtë prognin apo ca të tjerë aty i keni uh, shoqëruar apo kërkoni t'i shoqëroni se kanë qëlluar me vezë makinën e Erion Braçes, bëni gabim shumë të madh. Shumë të madh. Shumë të madh. Unë gjërat e mia di t'i zgjidh vetë. S'kam nevojë fare për kërkënd. Siç nuk pata sot nevojë për kërkënd. Ajo që mua më shqetëson dhe që do ta shihni në fotografinë bashkëngjitur kësaj videoje, është dora e ngritur dhe qëllimi, pra goditja e policit të shtetit. Në qoftë se goditet një deputet i Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, natyrisht që është e rëndë, shumë e rëndë. Sepse ka të bëjë me sovranitetin e kuvendit, jo me thjesht dhe vetëm integritetin edhe fizik të deputetit, po me sovranitetin e kuvendit. Po në rast se goditet polici i shtetit, kjo nuk është e re. Shqipëria e re. Ky është kaosi i ri. Sepse po ra polici i shtetit, bie shteti. Bie shteti, nuk bie partia socialiste. Nuk bie as sistemi që dërdëllisin këta nëpër rrjetet e tyre sociale, po bie shteti. Dhe ky vend e ka vuajtur shumë rënien e shtetit. Rënien e shtetit. Shiheni foton dhe shiheni këtë kërmën, këtë prognin, duke goditur policin e shtetit. Sapo isha te AMP-ja bëra kallëzimin për këtë palaçon shpërndarësin e drogës, shefin e shqiponjave, shkova te mjekësia ligjore për të parë dëmtimet, por nuk ka mjek. Domethënë imagjinoni në çfarë pike kemi arrit si shtet, që i dëmtuari shkon për të bërë mjekësinë ligjore dhe thotë hajde nesër. Domethënë nesër kur shenjat kenë ikur duhet me shku atje te Dhe e çuditshme ishte që ajo e dinte që unë po shkoja aty. Kështu që kuptoni vetë. Tani po sho, po shihja se më ishte fik telefoni, po shihja këtë postimin e këtij kokëcepshit, Taulant Pallës. Ore që ta dini, po më i kam qëllu me vezë, po i kam qëllu para se pasi më ka qëlluar me grusht. Kështu që shifni videon, më qëllon me grusht dhe unë i bi me vezë. A ka protestues më të mirë se kaq? Polici të bie grusht dhe ti ia kthen me vezë. Veza një dush edhe lahet. Jashtë dyerve të këtij parlamenti ka një protestë dhe ne nuk mund të qëndrojmë kaq konform rregullave dhe zbatimit të procedurës për miratimin e ligjit që përafrohet me acquis communautaire, kur jashtë protestohet. Kanë 31 ditë që protestojnë në një lëvizje gandiste që kurrë më parë Shqipëria nuk ka parë. Por, për fat keq, konstatoj dhe hipokrizinë e deputetëve të mazhorancës, ku nga njëra anë deklarojnë që mbështesin protestën dhe sot protestuesit dhunohen. Dhunohen nga policia e shtetit. Për çfarë po dhunohen? Pse po protestojnë? Për ndonjë akt vandalist? Dua t'ju kujtoj që ka një qëndrim të jurisprudencës në vazhdim të vendimit të Gjykatës Europiane të Drejtave të Njeriut, ku hedhja e vezëve ndaj politikanëve është formë e shprehjes së lirisë së mendimit. Ndaj Taulant, të bëj thirrje të ndalohet dhuna jashtë. Meqë jeni juve i vetmi, do t'i drejtohesha dhe ministrit përkatës të ndalohet dhuna. Ndaj protestuesve është formë është formë zonja deputete e shprehjes së lirisë politike të të lirisë mendimit ndaj kur hidhet vezë ndaj politikanëve. Është një qëndrim i vendimit një vend, një vendim i Gjykatës Europiane të Drejtave të Njeriut. Po, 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 është. Dhe kjo hedhja e vezëve është shprehje ndaj. keqqeverisjes suaj, është shprehje ndaj korrupsionit që ka kapur këtë qeveri dhe pa diskutim që hedhja e vezëve është gjëja më minimale që mund të bëjnë protestuesit ndaj pushtetarëve dhe keqqeverisjes së 13 viteve që drejtohet nga ju. Ka dhe diçka tjetër, ka dhe diçka tjetër. Sot jemi përballë një situate që nuk është thjesht teknike apo administrative. Ne flasim për përafrim të legjislacionit me Bashkimin Europian, por ndërkohë është një sfidë e drejtpërdrejtë edhe ndaj rendit kushtetues të Republikës së Shqipërisë. Vendimi i Gjykatës Kushtetuese ndaj magjistratëve për rritjen e pagave që nga prilli i vitit 2024, për të cilin qeveria e ka detyrimin ligjor, moral për ta zbatuar, ka zgjedhur të heshtë dhe ta vonojë atë. Ka mbetur dhe 3 javë nga nga përmbyllja e këtij sesioni. Dhe shikohet që nuk ka asnjë lëvizje nga ana e qeverisë. Si anëtar i Këshillit të Legjislacionit, ia kemi lënë detyrë qeverisë, por e ka dhe nga vendimi për ta zbatuar gjyka, vendimin e Gjykatës Kushtetuese që brenda datës 31 korrik të përfundojë rritja e pagës së magjistratëve. Faktikisht është një akt i papranueshëm moszbatimi i vendimit të Gjykatës Kushtetuese. Nuk është një vonesë burokratike, por një sfidë ndaj shtetit të së drejtës. Është një mesazh i rrezikshëm që i dërgohet qytetarëve që ligji mund të anashkalohet, se kushtetuta mund të injorohet, se vendimet e gjykatës lartë mund të mbeten si letra pa vlerë. Të nderuar kolegë, ky precedent është i rrezikshëm. Nëse sot lejojmë që qeveria të mos zbatojë vendimin e gjykatës kushtetuese, nesër çfarë do të ndodhë? A do të lejojmë që mos të zbatohen vendimet e gjykatave tjera? A do të lejojmë që ligjet të mbeten thjesht rekomandime? Kjo është rruga drejt kaosit institucional dhe drejt shkatërrimit të themeleve të demokracisë. Magjistratët janë shtylla e drejtësisë. Reforma në drejtësi shoqërohet dhe me integritetin e pagave. Ata nuk mund trajtohen si parëndësishëm kur në fakt janë garantët e barazisë para ligjit. Mosrespektimi i të drejtave të tyre është mosrespektim i vetë drejtësisë. Dhe pa drejtësi nuk ka demokraci, nuk ka shtet, nuk ka besim ndaj qytetarëve tek institucionet. Sot kërkoj me forcë që kuvendi të mos qëndrojë spektator. Ne kemi detyrimin kushtetues të mbikëqyrim zbatimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese. Ne duhet të kërkojmë llogari nga qeveria dhe t'i kërkojmë shpjegime për këtë vonesë të pajustifikuar dhe të kërkojmë veprime të menjëhershme. Mosrespektimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese është një akt i rëndë, një plagë e hapur në trupin e shtetit, është detyra jonë që ta ndalim këtë plagë, ta mbyllim me veprim, me përgjegjësi dhe me respekt për kushtetutën. Sot i bëj thirrje qeverisë që ta dërgojë projektligjin brenda afatit të caktuar dhe për ta trajtuar dhe për ta miratuar rritjen e pagave të magjistratëve. Nëse nuk reagojmë, nesër do të jemi bashkëfajtor për rrënimin e shtetit të së drejtës dhe historia nuk do na e falë. Ju faleminderit. Zoti Balla.